që bisedën së bashku të anisja me deklaratët e Zotit Dumani, një eksponent i rëndësishëm institucionit të SPAK-ut, këti institucionit të shumë përfolur edhe të shumë sulmuar kohët e fundit. Zotit Dumani, dy ditë më parë në Komisionin e Ligjeve ka bërë disa deklarata, ka folur për mos bashkëpunim me policinë e shtetit, po ashtu në vazhdon edhe të 50 urdhër arresteve. U bëj një përmbledhje, pra po pundojmë të them shkurt gjërat në mënyrë që ne dhe kam nevojë për analizën tuaj lidhur me këto shqetësime në fakt edhe që janë ngritur nga ana e Zotit Dumani. I referohem dhe 50 urdhër arresteve, ku mes tyre janë 4 efektiv policie. Tani, kthemi pas në kohë, atëherë kur Zotit Dumani edhe në një dalje tjetër për mediat ka thënë se përveç se nuk kemi bashkëpunim me policinë e shtetit, për të ishte një shqetësim shumë i madh. Dhe sot shohim që 4 efektiv policie janë ndër personat mes 50 urdhër arresteve. Jemi në një pikë kritike alarmi, zoti Zogaj, është një situatë vërtet problematike kjo në cilën po dëgjojmë dhe po shohim se i përngjan pak edhe atyre filmave të Pablo Escobarit. Fillimisht doja të nënvizoja si pas asaj që kam ndjekur unë që Zotit Dumani nuk ka ngritur një shqetësim të madhë për mos bashkëpunim policisë shtetit si institucion. Për kundrazi, me duket se ka vequar policinë e shtetit si një institucion që bashkëpunon me SPAK-un më shumë se sa institucionet e tjera apo agjensit e tjera shtetërore të cilat kanë për detyrë të luftojnë krimin. Por ai ka ngritur me zërt lartë rastet kur punonjës policisë, zyrtarët policisë, shefat policisë në komisariatet ndryshme bashkëpunojnë me krimin. Ky është edhe ka përdorur fjalën është ulurice, bashkëpunimi i njerëzve me uniformë. Po pak a shumë është ajo që thashë unë, zoti Zogaj, pra shqetësimi madh është kjo që të thuash që një shef i një komisariati është i implikuar me krimin dhe nuk bashkëpunon. Shqetësimi është ky se nuk është ndonjë. Po pa tjetër, jo, jam dakord, është shqetësim, po thjesht doja të sqaroja dhe besoj se po bëj një sqarim të mbështetur në ato gjëra që janë thënë. Okej. Në seancën ku Dumani u paraqit në Komisionin e Ligjeve, por ato realisht janë ulurice, sepse bashkëpunimi i policisë me krimin të regon një shkallë të lartë të degradimit të institucioneve shtetërore. Se si thonë një fjale kur institucionet, agjensite që kanë për detyrë të luftojnë krimin, bëhen veglat krimit, kjo, si që do thoshtë e Montesquieu, të regon se është hermuar vetë medikamenti, pra hermuar vetë medikamenti, vetë aji që duhet ashëroj. Kështu që kjo është një fenomen, nuk është hera parë që eksponent të policisë shtetit bashkëpunojnë me krimin, ka pas edhe më parë, në gjitha rastet kemi të bëjmë me një dukuri e cila ndikon shumë negativisht për luftën kundër krimit. Por nuk duhet të harrojmë një gjë që rastet e bashkëpunimit apo të korruptimit të policëve apo të disa shefave në polici nga grupet kriminale nuk është një gjë shkputur nga tërësia e panoramës së korrupsionit kapilar në Shqipëri dhe sidomos në administratën shtetërore. Korrupsioni në administratën shtetërore dhe krimi organizuar janë dy anë të njëjtës medalje. Nga kjo pikpamje nuk është shumë për të habitur që krimi arrin të gjejë njerëz bashkëpunëtorët vetë edhe tek njerëzit me uniformë. Me gjitha dhe kjo është një betej dhe unë mendoj se kryetari i SPAK-ut duke i përforcuar epitetet që ka përdorë për këtë fenomen, duke quajtur ulurice, të regonë se ndoshta fenomeni është dhe më i thellë se sa rastet që kanë dalë, sepse ka shumë procese tjera në hetim ku kam përshtypjen se janë verifikuar dhe rastet tjera të bashkëpunimit të vetë policisë me krimin.
Dakord, nuk ka referime nga institucionet publike. Një tjetër pikë goxha e rëndësishme e përmendur dhe diskutuar kjo në Komisionin e Ligjeve edhe nga ana e zotit Dumani. Keni një koment në lidhje me këtë gjë, zoti Zogaj? Alo, nuk ju dëgjoj mirë. Okej, më duhet ta ripërsëris edhe një herë pyetjen. Më dëgjoni mirë zoti Zogaj tani? Po jo shumë, po pak ju dëgjoj, po jo shumë. Okej, më dëgjoni tani? Po, tani po. Dakord. Më duhet të ripërsëris edhe një herë pyetjen time. Ndaj jush, nuk ka referime nga institucionet publike, ka theksuar zoti Dumani në Komisionin e Ligjeve. Si komentoni një deklaratë të tillë? Është edhe më herët se ka mungesë të referimeve nga këto institucione? Do të mundohemi të rilidhemi sërisht me zotin Zogaj në mënyrë që të dëgjohemi më mirë. Jemi duke diskutuar sigurisht për të gjitha deklaratat që zoti Dumani ka bërë në Komisionin e Ligjeve dy ditë më parë, po ashtu do të flasim zotin Zogaj edhe për çështje të rëndësishme të politikës pak çaste më vonë. Rilidhemi edhe një herë me zotin Zogaj. Presim pak çaste sa të mund të jetë mundur lidhja. Zoti Zogaj, ndodhin këto në transmetimet të drejt për drejta, besoj tani dëgjohemi mirë. Po. Atëherë, më lejo të bëj edhe pyetjen e radhës lidhur me kreun e SPAK, Altin Dumani në Komisionin e Ligjeve. Si keni parë ju deklaratën se nuk ka referime nga institucionet publike? Një deklaratë kjo e bërë edhe më herët nga anë e tij. Shumë shqetësuese, jashtëzakonisht shqetësuese. Ka administrata, ministrit, vetë piramida ekzekutivit, ka një mori agjensish, njësish, zyrash, të cilat paguan për të zhluftuar korupcionin brenda ministrive të linjës, brenda ekzekutivit. Dhe praktikisht është, po themi, në mënyrë figurative një ushtri, po një ushtri që nuk kuptohet se çfarë bën. Dhe rastet e denuncimeve nga administrata publike, nga administrata, nga gjithë kjo piramida institucioneve të ekzekutivit, kanë ardhur në rënje dhe Dumani në nënvizoj në paraqitjen e tij para deputetve se rënja është diku rreth 40% krahasim me vitet e mëparshme. Ka pas gjithsej vetëm 12 raste. Do të thotë se jemi në kushtet e një pajtimi, do të thuj se të plot, me korupcionin të vetë ekzekutivit shqiptar. Kjo është një, si që përmenda dhe në përgjigjet pyetjes së parë, më dhe që është një gjë jashtëzakonisht shqetësuese, duket sikur vetë këto agjensi, njerëzit që punojnë të këto agjensi, të këto njësi, vetë administrata, vetë njerëzit e ekzekutivit, tani duket sikur janë një lloj rrëthimi dhe po presin që SPAK-u ose të popresin që SPAK-u tërhiqet me sa duket, dhe me thënë ata nuk kontribuojnë, ata janë bërë pjesë e problemit dhe duket si janë vetë, me thënë tashme jo ata që luftojnë korupcionin, por janë të korruptuarit brenda administratës dhe brenda institucioneve të ekzekutivit. Ky është një pohim që duhet të shkakton të tronditje, me ndoj unë, në Komisionin e Ligjeve. Por aty vuare një gjë që në tërsi deputetet aty nuk reaguan asë ndaj shqetësimeve që ngriti, sidomos ndaj shqetësimeve që ngriti kryetari SPAK-ut. Ato janë aty për të reaguar, për sepse të themi një gjë që ajo mbledhje është paka shumë fotografia e arkitekturës institucioneve tona, ku parlamenti është në maje të këtyre institucioneve, është mbi të gjitha, ndërsa SPAK-u dhe institucionet e tjera japin llogari për para parlamentit. Kështu që ta heqin merakun dhe ata që mendojnë se Shqipëria kërcënohet nga Republika e Prokurorëve. Jo, nuk ka dhe nuk mund të ketë Republikë Prokurorëve. Ka Republikë Shqipërisë, ka parlamenti që është institucioni sovran, me i lartë në hierarkinë institucioneve tona. Nga kjo pikë pamje, ishte e pritshme që të ketë reagim nga
Komisioni i ligjeve për këto shqetësime, një nga këto shqetësime ishte e para mungesa e denoncimeve nga trafikja e, si thuaç, e sensorëve që funksionojnë dhe paguhen me taksat e shqiptarëve brenda qeverisë dhe ekzekutimit, pra e sensorëve kundër korrupsionit dhe krimit aty. Sot Zogaj, meqense jemi këtu, përkojnë me njëra tjetrën kjo situata, pra kjo deklaratë e zotit Dumani që nuk ka referime nga institucionet publike, me të gjithë këtë kohën kur ne po shohim dhe po dëgjojmë që nga radhët e institucioneve të rëndësishme shtetërore që vijnë po ashtu edhe nga majoranca, po dalin emra të rëndësishëm të korruptuar, të përfshirë në korrupsion. Pra kanë lidhje, bëjnë sens këto me njëra tjetrën? Në pa tjetër që kanë lidhje, se korupcioni është kapilar, hetime që janë zhvilluar dhe po zhvillohen, dhe lajme që dalin nga SPAK, e dëshmojnë këtë gjë, që korupcioni në Shqipëri është shumë i përhapur, është kapilar, dhe si thosh ironia apo enigma, në thojza, më e madhe është se ky korupcion ka ardhur duke u rritur në mënyrë të frikshme, pas ngritjes së SPAK-ut, është një nga çuditë më dha që mbasi është ngritur SPAK-u, korrupsioni është shtuar, që do të thotë se aty në gjithë piramidin e ekzekutivit ose kanë menduar se nuk do na kap ne, do të thonë kanë menduar se mos ky SPAK-u është ngritur vetëm me kap palën tjetër, palën opozitare, nga ana tjetër kanë menduar se jemi të garantuar sepse në fund të herës SPAK-u e ka kapur kryeministri, e komandon kryeministri, dhe për këtë mit, për këtë gënjeshtër ka ndikuar dhe një pjesë e opozitës që i mshojnë fort që asaj tezës që SPAK-un e ka kap kryeministri, dhe me sa duket shumë njerëz aty e kanë besuar dhe e kanë fjetur mendin se do vi dita të paguajnë. Pra këto janë shumë të lidhur, korrupsioni për masat jashtëzakonshme është i lidhur ngushtësisht me fikin e këtyre sensorëve të frikës që quajta unë, sensorëve të denoncimit nga institucione që kanë për detyrë të luftojnë korrupsionin brenda ekzekutivit. Dhe jemi në një situatë, mendimin tim, shumë të rëndë, më rënda që ka përjetuar Shqipëria në vitet e demokracisë. Por që po goditë, dhe reja është, sepse kjo situatë nuk do kuptojnë, pra ju besoni të puna e SPAK-ut, dhe të ka jo qëfar përndodhë kohët e fundit? Besoj shumë, kam besuar gjithnjë dhe besoj shumë dhe ne nuk do të njihnim, do të. Dhe me thëmë, këte panoram dëshpruset, të përhapjes kapilaret krimit, në qovë se SPAK-u nuk do kishte filluar të godas, në qovë se SPAK-u nuk do ekspozonte ato hetimet që po bënë në bashkinë e Tiranës, në disa prej ministrive, dhe në hetimet tjera që ka paralajmëruar. SPAK-u është sot institucioni kryesor i luftës kundër korrupsionit që ka ngritur dhe po justifikon pritshmëritë e publikut. Okej, zoti Zogaj, më lejoni të ndalemi pak tek majoranca, edhe tek të gjithë këto skandale të kohë të fundit që kemi dëgjuar për